Nuk është aq vlera që kushton sa e ka vlera, domethënë sa zgjedh problem, domethënë për 20.000 banor është pjesa nalt Gazi Babës, ma mund të lëvizë këndej avtokomand, ose për dalje ose për të hypi avtokomandë Gazi Babës. Edhe ja pasha ki den mund të ikin. Po. Kur ka trafik kur Po, mund të jetë rrugë alternative, ama sidomos për këtë pjesë Gazi Babës, ja vlen. Po është mirë. Që është për një fshat. Që kjo lidhet edhe prej të John Kennedy, e që kjo pjesë. Po. Edhe këtë do të thotë çka ka. Prej të John Kennedy. Edhe më se A si unas. Si unas. Prej të John Kennedy, për çato po them shkarkohet edhe rruga Cvetan Dimosi. Këtu vazhdojmë, vijmë të John Kennedy, këtë ku është territori jon i komunës Çairit, praktikisht dalim deri këtu pa kurfar ngarkesh. Realisht 1200 dënim. Munden anë të më këtë qilet rrugët, Po. Qilen rrugët, parkun munden ta projektojnë. Po. Po, bëhet tamam park me këtë element. Parku i Shkupit nuk ishte më madh se këty. Jo, Jo. 1000 dënim, e mata ge, a kjo? kjo është 1200. A kana pak më 20% më i madh ishte kjo. më i madh se parku i Po, qytetit Edhe Shkupit. stadiumi bashkë 1000 dënim ishte. 100 Ah. hektar. A, Ky është pas 120 pas hektar. stadiumin e ka më pak. Ma pak.